rezistencës për të ndjekur zotin Ballas apo ka dalë nga takimi me zotin Meta? Natyrshëm duhet mos kishin ndodhur, pra zgjedhjet duhet ishin zhvilluar, por ajo që është e rëndësishme është që në këtë moment, pas edhe vendimit të qartë të gjykatës kushtetuese, të gjithë bijem dakord që ne kemi qenë në anën e duhur të historisë dhe të marrëdhënies me kushtetutën, dhe ndërkohë që besoj që edhe presidenti i Republikës e ka kuptuar që ka qenë në krahun e kundërt të respektimit kushtetutës. Unë ju thash, të jesh dakord me kushtetutën me ligjin është detyrim për çdo institucion. Kush e ka shkelur kushtetutën në ligjin deri më sot, besoj që tashmë ka kuptuar që jemi kanë qenë gabim dhe po rinë dreqet me kostot për kace. Kështu që në këtë aspekt unë nuk hyra fare në këtë pjesë. Unë thjesht vetëm ju duhet të kuptoni që ne jemi një kuvendi i Shqipërisë është investuar në procese të rivendosjes së ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë. Të mos harrojmë që ka pasur një përpjekje për të penguar qytetarët shqiptarë të shprehin me votë vullnetin e tyre në 30 qershor. Dhe ndërkohë që ajo që është shumë e rëndësishme është që ligjshmëria dhe kushtetueshmëria mbi të gjitha është orientimi ynë dhe pozicioni ynë në të gjitha rastet. Zoti Balla, pse u ka ftuar vetëm juve zoti Meta në këtë takim konsultues dhe pse kryetari i Partisë Socialiste u ka deleguar juve këtë kompetencë, ndërkohë që mund t'ia kishte deleguar sekretarit të përgjithshëm zoti Gjikmore? Kjo është një pyetje që duhet t'ia bëni presidentit të Republikës. Por tashmë vitet mbi supe më bëjnë të kujtoj që praktika ka qenë gjithmonë që për zgjedhjet vendore konsultimi është bërë me kryetarët e grupeve parlamentare. Pra, ju jeni gazetare me eksperiencë, tashmë mund ta kujtoni këtë që gjithmonë ka qenë kjo tradit shumë vjeçare. Kështu që natyrshëm që kjo është çështje për sa i përket nëse më ka thirrur mua dhe nuk ka thirrur përfaqësues të tjerë të grupeve parlamentare të opozitës, kjo është çështje që duhet pyesni presidentin dhe natyrshëm besoj që institucioni i presidencës do të ketë përgjigje për këtë. Dhe nuk më takon mua. Un jam gjithmonë serioz në marrëdhënien ndër institucionale. Zoti Balla, 6 marsi është afër. I keni gati kandidatët? Tani më falni. Sot kemi ardhur për këtë çështje. Më pas, natyrshëm që unë u thash, Partia Socialiste e Shqipërisë ka qenë gjithmonë gati dhe besoj nuk kanë munguar komunikimet dhe me ju mediat nga kryetari Rama, i cili gjithmonë ka qenë shumë i qartë në pozicionin e Partisë Socialiste, sepse ju thash, për ne kushtetuta dhe ligji janë të panegocueshme. Faleminderit. Si 6 apo 3 bashkisë që kanë ftuar këtë zë? Kjo është një çështje që përsëri është në jurisdiksionin e leximit nga ana e presidentit të komunikimit që ka pasur me institucionet. Unë ju thash, zgjedhjet në Shkodër, që ishin vakanca e parë, duhet ishin zhvilluar në shtator të vitit 2019. Është krijuar vakanca në mos gaboj rreth datës 19/20, brenda datës 2 ditëve që i bie 22 gusht, llogarisni 30 deri në 45 ditë nga ai moment dhe i bie që o në fund të shtatorit, o në fillim tetorit të vitit 2019 do të ishin zhvilluar zgjedhjet në Shkodër. Kjo nuk ka ndodhur. Pyesni institucionet për kace, unë ka marrur për këtë çështje dhe ju dhash informacion dhe duhet jam korrekt për rëndësin që ka ky moment që ndodhemi sot, ku pas disa shkeljeve të një pasinshme kushtetuse, jemi në kushtet që tashmë edhe gjykata kushtetuse ka folur dhe kjo çështje ka marrë fund. Faleminderit. Faleminderit. Hajde të vim president. Ndoqëm zotin Taulant Ba.